Mirëmëngjesi të gjithë. E keni dhe titullin, ja si nisë Hëna, dhe Hëna nisë me mua. Nisë me mua, por nisë edhe me shumë, shumë pozitivitet. Zhure, mirëmëngjes, faleminderit që më ndjek. Zhure, kjo është fix dita jonë. Është dita jonë ku do kemi vetëm pozitivitet sot. Do të lëmë pak pas ngjarjet që na kanë shoqëruar qoftë edhe gjatë mundjavës, por edhe gjatë gjithë javës, ka qenë ngjarje gjithashtu që na ka rënduar edhe psikologjikisht, por mirëmëngjes format, përshëndes shumë. Mirë, po sot kemi ditën e pozitivitetit. Unë sot e kam nisë të hënën shumë kesh. E kam nisë vërtet të hënën me goxha intensitet edhe nervozizëm dhe thash do bëj diçka ndritare, do bëj të kundërtën asaj që ndodhi mua në mëngjes, do ta nis me pozitivitet, do ta nis pak me intent krejt ndryshe, do flasim pak me njëri tjetrin për ne. Për këtë arsye do të jetë, mirëmëngjes mami, për këtë arsye do të jetë shumë ndryshe live-i. Këtë e mora këshill nga mami. Ishim duke diskutuar për emisionin tim, po më komplimentonte si gjithmonë, dhe erdhi një moment dhe më tha, "Gjithsesi, mundoh të bësh disa tema tjera?" Edhe pyeta për çfarë ke fjalën? Po diçka që të na largojmë pak nga lajmi, diçka që të jetë ndryshe. Dhe thash, ok, do të bëj kështu. Ditën e hënë do e lë vetëm për ndjekësit, të më shprehin opinionet e tyre, si e kanë përjetuar javën, si e kanë kaluar këtë fundjavë. Të paktën unë isha larguar drejt familjes time, sepse kisha gati 2 muaj që unë kisha shkuar në shtëpi. I kisha takuar her pas here, mirë po nuk kisha shkuar në shtëpinë time. Dhe ndonjëherë lidhja me shtëpinë, vetëm me ndërtesën, pra si shtëpi është shumë herë e rëndësishme dhe duhet ta përjetosh shpesh si ndjesish, se merr shumë pozitivitet. Mirëmëngjes Alma, një ditë të mbar, një javë të mbar dhe të bekuar në thot Alma. Mirëmëngjes, shumë faleminderit që më bëre mesazh që në mëngjes, u zgjova me mesazhin tënd. Mirëmëngjes Kastriot, mirëmëngjes Ilsa, mirëmëngjes të gjithë. Jeni shumë të mirë. Më sot nuk jam vetëm, fal Zotit, në studio kanë ardhur edhe pjesa tjetër e stafit. Lorena nuk e kishim për shumë kohë, mirë po na bashkan gjithë për sëri, erdi, u rikëthyje. Mirëmëngjes Shqipe, mirëmëngjes Eri, shumë harim dire që më ndishtë. Tani, ju pyes direkt për të rikëthyre pra pak fare në ato normalitet që ne kemi përjetuar, pak dhe në ato në gjaj që kemi përjetuar këto kohë, mirë po jo me ato nuanca, jo me ato si të mendime dhe përjetime tuaja që shkojnë drejt argumentave, mos ta bëjmë kaq zyrtare, ta bëjmë mirëmëngjes Kristian, si e? Ta bëjmë sa më të qetë gjithë bisedën, ta bëjmë sa më normale dhe të rrjedhë i natyrshëm. Kjo është më rëndësishme, të rrjedhë i natyrshëm. Si keni pritur ju ngjarjet ditën e fundit? Do doja shumë të dija Xhulio si nëse ka ndryshuar opinioni jot në tërësi për gjithë situatën, nëse vazhdon të jetë i njëjti opinion. Ilsa gjithashtu kishte nxjerrë një status ditën e mbrëmë, e ke nxjerrë Ilsa edhe status që referoi një ngjarje që mund të ketë ndodhur mbi një të ri tjetër që ndodhet në zonën e paraburgjeve, pra më saktë në komisariat, dhe Ilsa kishte nxjerrë një status i cili referon të faktit që ky rast mund të ishte shumë urgjent dhe kishte nevojë për ndihmë. Megjithatë, unë do doja shumë ta dija të gjithë këto opinionin tuaj dhe mendimin tuaj për temën, për gjithë ato që po diskutohet pothuajse gjithë javën, sepse i ka qenë një javë goxha e ngjeshur dhe goxha me informacione, goxha me ngjarje të cilat kanë ndikuar opinionin publik, por jo vetëm, edhe në Francë, në mos gabojmë, po në Francë kanë ndodhur, kanë vluar dhe gëlluar protesta, dhe më thënë duket si kur është një ngjarje në Shqipëri që përjetohet kesh, është një ngjarje edhe në Francë që përjetohet akoma më kesh, duket si kur gjithë situatë me COVID-19 ka dhënë disa implikime të veta, ka dhënë disa pasojat veta që mbeten edhe në kontekstin e protestave, manifestimeve, apo të tyre situatave kaotike. Unë pëndisha lajme gjithë qitë kohës, dhe pëndisha gjithashtu komente që na vinë dritar.net, por në përgjithësi dhe komente që vinë në Instagramin tim, Jessica Maci, dhe aty kishte goxha komente që i referonin argumentit që ato mbanin në gjithë të situatë. Pra, nëse ka patu personë që ishin pro protestës, ka dhe nga të personë që më shojnë akoma gjithë situatës protestës, pra janë bërë shumë herë më pro protestës. Edhe kemi rastin e Ilsës ku thotë unë jam pro protestës dhe ajo e ka rekomenduar shumë herë të gjithë të situatë. Ilsa, do doja të pyesja edhe nëse je dakord me gjithë mënyrën si po protestohet, pra çdo gjë, çdo pasojë që vjen nga kjo protestë. Unë rifleksova dhe vazhdoj të rifleksoj që pjesa e bizneseve mbeten të patëmtuara, pra duket sikur janë të treguar vërtet të kujdesshëm protestuesve në gjithë situatë. Mirë, po për shkakun për sinjalistikën, unë sot po kaloja semaforët janë gjithë fikur në Tiranë. Pra nuk ka qarkullimi vjen e rëndohet, jo gjithë ka patur trafik në Tiranë kur nuk ka qenë situatë e tillë, dhe imagjino pak tani që është kjo situata, nuk ka semafor, pretendohet që ne të fluturojmë dhe jo të kalojmë në ato vizat e bardha.
Propozim për temën. Një rusi naturalizuar fiton medaljen e artë për Shqipërinë në gimnastik. Vërtet? Mirëmëngjes profesor, si jeni? Profesor Juliani gjithashtu ka bërë një shkrim në dritare. Mirëmëngjes Lorena. Mirëmëngjes. Ja, ju tashu nuk jam vetëm, është dhe Lorena me mua afro pak fare. Lorena është super pozitive, është pjesë e stafit dritares, është gjithkohës pozitive e qeshur dhe fal zotit. Çdo të kemi të soba. Fal zotit ditën e fundit është negativizuar. Lorena e kaluar COVID-19, tani gjendet shumë mirë. Dhe do ta tregojmë një ditë tjetër besoj eksperiencë. Do ta kemi ekskluzive. Po ju ruhuni, se nuk është aq e thjeshtë sa mendohet. Lorena na ka treguar që në gjithë situatën ka përjetuar vërtet shumë ndryshe, e priste më ndryshe gjithë situatën, po thotë që duke qenë se ka përjetuar vetë, ka shumë gjëra të tjera që nuk janë treguar nga rrëfyes tjerë. Ne do ta kemi këtë ditë apo jo? Patjetër. Kur ti ndihesh gati. Tani je mirë, tani ka kaluar gjithë kohë. Më mirë, por që ju sugjeroj të ruanit, kujdeseni për veten. Kjo është më rëndësishme. Dhe njëri tjetër, apo? Kujdesen edhe për njëri tjetër. Dhe ka Jesi po të lë. Okej. Mos u jam gjithmonë pas kamerave. Lorena është gjithmonë aty, bën lajmet më të mira. Dhe ndërkohë duke folur për lajmet, përshëndetje profesor, kemi edhe një koment nga Julian Zyla, ne kemi edhe një shkrim nga Julian Zyla, pak më parë e publikuam, i cili thotë mos dënimi dhunës nga Basha, ashensor në zbriti më poshtë në sondazhe. Mua më pëlqen shumë kur vetë profesor Juliani i vendos këto tituj, shumë pikant, dhe kjo lidhet edhe me faktin që ai është shumë in si brenda të gjithë situatës edhe analizës, edhe arrin t'i argumentoj shumë herë më mirë duke kapur dhe konceptet cilat ne shumë rrad i mendojmë. Dhe kjo më pëlqen shumë, kjo ndihmon shumë edhe në të gjithë argumentimet që ne mund bëjmë her pas here edhe në të gjithë konceptimet që ne mund kemi referuar temat që ai mund të japë. Por në lidhje me këtë që po më thua, një rusi naturalizuar fiton medaljen e artë për Shqipërinë në gjimnastik. Okej, kjo është shumë e bukur. Do ja kaloj stafit këtë në mënyrë që ta bëj një artikull, edhe ta kemi këtu akoma edhe më të plot për personin në fjalë. Shumë faleminderit. Alma thot, okay, kemi komente për protestën, vazhdojmë kemi komente goxha për protestën. Siç u thash, Lorena ka kaluar goxha kohë, pra mos gabojmë gati 28 ditë, pra afër një muaji që ka kaluar situatën në COVID-19, kështu që jemi të sigurt të gjithë. Por poshtë kësaj është vazhdon të jetë kujdesshme me maskën dhe me distancën, por më thashë do ta rrëfej një ditë historinë e saj, kështu që mund ta kemi këtu në studio, në dritarëvit në emisionin sonë Xhesin, mund ta kemi pak fare në distancë gjithmonë duke respektuar të gjithë rregullat e vendosura dhe mund ta kemi duke treguar gjithë historinë e saj, mënyra si e përjetoi, si po e përjeton ende, po flisja për pjesën e shkijes dhe ne kemi ndarë këtu një kuriozitet që pas 52 ditësh mund të rikthehet shija e plot, pra apo nuhatja e plot, sepse janë dy elementë që prekën më shumë në gjithë këtë luftë kundër COVID-19, edhe do dhe ajo kohën e vetë, pra do një lloj kohe për rikuperimin e këtyre shisave. Megjithatë, Lorena më premtoi që do ta kemi këtu ekspozitivisht historinë e saj, gjithë eksperiencën e saj, qoftë kjo për të shërbyer dhe për t'ju ndihmuar ju për të kuptuar se si është një rast real, pra një rast i vërtet. Kur ne i lexojmë, kemi lexuar gjithë rrëfimet ekskluzive në dritare.net në emisionin sot me Xhesin, megjithatë nuk kemi parë rrëfime të cilat tregohen live, duke parë kamerën me sy, duke ju treguar se është e vërtetë, por poshtë kësaj se shumë pak po e vënë diskutim këto është e vërtetë apo jo, por që mënyra se si përjetohet, këto simptoma, si paraqiten dhe çdo gjë tjetër do ta kemi ekspozitivisht, shpresoj brenda kësaj jave. Okej, Ilza na thotë un jam pro protestës, më erdhi diçka habi, protestuesit në Durrës përçafonin policën, ndërkohë në anën tjetër kemi protestë në Tiranë. Në fakt nuk më është u habita për këtë fakt, Ilza, për faktin që kemi në dy qytete pak më të rëndësishme në Shqipëri janë referuar dy sjelljet ndryshme protestues, nuk u habita për këtë fakt, sepse gjithmonë ju thashë do kemi protesta nga më të ndryshme dhe mënyra se si paraqiten këto protesta do të jetë krejtësisht ndryshe. Në një qytet tjetër mund të digjen gjëra, në një qytet tjetër mund të ndisen qiri. Kjo varet e gjithë nga situata që ti mund ndodhesh apo vetë nga është një vendim që i takon protestuesve në një farë mënyrë. Mirë, po unë do shqetësohesha për një gjë tjetër, ilse për ato përçafimet kanë qenë shumë afër dhe distanca gati nuk është ruajtur dhe unë vërtet u shqetësova për një farë në një moment të tillë, sepse mendova që për një moment, sepse disa prej tyre ndoshta nuk i kishin maskat, po dhe mund bëheshin burim infektimi, pra për gjithë personat apo stafin e policisë aty. Ndërkohë kemi tjetër koment.
Mirë më gjesë të gjithë. Faleminderit për transmetimin e pozitivitetit një herë dhe e dyta jam dakord me vazhdimin e protestës. Ndihem akoma ndihem akoma më me shumë lef nga kryeministri që nuk reagon pozitivisht ndaj kërkesave të protestuesve, na thot Giulio. Për më tej, qëndrimi me dy standarde ndaj të qeverisë ndaj protestave të qytetarëve, edhe këtë mendim është i patolerueshëm, na thot Giulio. Ndërkohë, Ilsa thot Giulio e di si po vjen të dalë aty të protestojë dhe vinë Tiran, po nga ana tjetër kam frikë, kam një mbledh akoma më të madh. Pra janë të dy ndjesitë, Ilsa, edhe mbledhje dhe frikë në të njëjtën kohë. E kuptoj, është e kuptueshme nga palët e të dyve. Ndërkohë, Giulio na thot që ky reagim apo mos reagim nga ana e kryeministrit, por edhe kabinetit qeverisë i krijon aty një lloj mbledhje, një lloj ndjesie të papërshkrueshme dhe okay, e kuptoj këtë të dytën. Ndërkohë kemi një tjetër koment nga Alma. Alma na thot, se jam duke kontrolluar një informacion të fundit. Alma na thot, jemi në diktaturë, nuk lejohen protesta. Rinia doli në protestë pajisore, qeveri kriminale u hodhi ujë dhe i doshi i elmoi me gaz, janë pro protestës pajisore. Çfarë bën protestuesit? U ushtrin por dhe u ulën, mbajtën flamur, ata u vërsulën me ujë dhe gaz. Pra në një farë mënyrë Alma është duke na treguar se në gjithë këtë situatë thot Alma, ajo çka protestuesit bën ose kërkuan të bënin është thjesht të shndruarit shtrirë ose në mënyrë paqësorë për na thua. Por ka patur edhe nga ato protestues Alma, të cilët e kanë shkelur këtë rregullin e shndruarit të qetë dhe kanë bërë të kundër të mbrenë të reguar agresiv edhe shpesherë kanë krijuar dhe probleme. Ky agresivitet është referuar shumë shpesh. Okej. Okay. Alma në thotë të shkuara Lorena, shumë faleminderit. Edhe Lorena besoj ka parë mesazhin tënd Alma, se kur erdha në studio më tha direkt se si ka qenë situata, a ka hyr Alma në live, se kishte kohë që nuk vinte në studio. Unë praktikisht sinqerisht javën e kaluar kam qenë vetëm. Ju se keni kuptuar sepse kam qenë me ju, nuk e kam treguar që kam qenë vetëm, por e ndjeja faktin që nuk isha vetëm nga ju, sepse ne paktën javën që shkoi në emisionin sot në Jetsin kemi patur goxha bashkëveprimi njëri tjetrin, kjo më ka ndihmuar që mos apërjetoj fare keq atë periudhën vetëm. Përgjithsisht, mua më pëlqen vetëm mia dhe e shijoj shumë, por është ai sa më pëlqen edhe komunikimi me njerëz edhe çon në gjithë kohës plot, jo të çonrit vetëm. Ndërkohë, të falenderoj shumë Xhulio për atë komentin që na dhe. Janë ato dy ndjenja që mbi zotrojnë në gjithë kohën dhe janë dy ndjenja totalisht të konfirmuara nga ana e shumicës prej protestuesve, pra është ai mbledhi dhe në të njëjtën kohë edhe frika që ti mund të kesh nga ana e gjithë këtyre ngjarjeve që po ndodhin kohët e fundit. Përpos kësaj është dhe një frikë tjetër, Xhulio, është një frikë tjetër që është shumë e rëndësishme që lidhet edhe me sistemin dhe gjithë procesin e vaksinimit. Po ndodh vaksinimi, praktikisht ka nisur në Britaninë e Madhe, sot nis në Shqipëri, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe gati 100 milion paktën mos gabohen me këto shifra, se nuk dua kur të gabohem me këto shifrat, pritet që të referohet shumë shpejt, pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës priten që të rikthehen këtu ky sistemi imunitar dhe gati 100 milion njerëz, po 100 milion amerikan të kenë imunitet deri në mars ndaj COVID-19. Që është një shifër relativisht e konsiderueshme për të marrë parasysh që mund të uli dhe të parandaloj infektimin. Lorena Tudem e konfirmon pak rastin e që po na thot dhe profesor Julian Zyla, rastin e një rus i naturalizuar fiton medaljen e art për Shqipërinë në gjimnastik. E konfirmon, do të lutem ose ta japësh vetëm një foto ose një informacion të vogël për të? Okej, okay, Giulio thot 100 deri 120 milion, më duket po, por afërsisht ai Giulio referohet që të jetë një numër në mënyrë të konsiderueshme i lartë, edhe kjo në një mënyrë gjallë shpresën kur ti e dëgjon si shifër, pastaj thua edhe çfarë mund ndodh për Shqipërinë që është shumë herë më numra shumë herë më të veshur se sa aq popullsisë. Por sa i përket edhe vaksinimit, ne kemi diskutuar për gati një muaj, nuk e di kalojnë kohët shumë shpejt, për gati një muaj kemi diskutuar shpesh të problemin e vaksinimit, edhe frikët që ekzistojnë ndaj vaksinimit, madje ka patur edhe nga ato komentet cilat na kanë ndihmuar për të kuptuar se çfarë perceptoni në opinionin publik. Madje ka patur edhe nga ato komentet cilat janë referuar te frikës që kanë lidhur me pasojat dhe me efektet anësore që mund ketë i gjithë procesi i vaksinimit. Mirpo, një informacion i fundit që na erdhi dhe që diskutuam dhe javën që shkoi lidhet me një studim të fundit për pjesën alergjike. Pra, personat që kanë alergji janë ata cilët nuk mund ta marrin vaksinën e COVID-19 dhe personat e dytë ata cilët kanë kaluar COVID-19. Kështu që Lorena, ti praktikisht nuk do ta marrësh vaksinën e COVID-19 sepse supozohet ti je imunizuar. Pyetje rufe. Okej, okay, faleminderit Xhulio për këtë pyetje rufe. Ti do ta bëje vaksinën?
Nuk e di, kam shumë skeptike para shumë kohësh, Xulio. Kam shumë skeptike para kohës ku nuk kishte alternativa tjera përveç Pfizer, BioNTech apo AstraZeneca-s. Kam shumë gjë skeptike. Kam shumë skeptike për shumë arsye që lidhen kryesisht me pasojat e COVID-19, por që në këtë kushte ku janë tani, duke parë edhe gjithë evolimin e gjithë situatës, po për më tepër, faktin që nuk po na lejon të zhvillojmë shumë dhe shumë projekte, ide apo plane që ne kemi për të ardhmen, më besosh që në këtë kushte ku janë tani do ta realizoja atë, është çon do ta bëja. Kjo praktikisht kjo është përgjigja. Okej, okay, na ka dërguar dhe linkun profesor Ilani. Okej, okay, unë do ta kontrolloj më njëherë sa të përfundoj live-in, sa kam pamundur të futem këtu në platformë. E kanë dhe mediat shqiptare, ndoshta edhe ju. Ishte ide për tema jo e politike, congrats on your show. Thank you so much. Faleminderit. Po, është ide për temë jo politike. Do mundohem ta marr nesër, do ta vjet këtë ide nesër. Megjithëse ishte sugjerim, kështu që pritet që unë ta marr këtë ide. Okej, okay, shumë faleminderit. Është shumë ide e bukur kjo. Mua më pëlqen shumë që ju dërgoni dhe ide shumë herë më të bukura. Ndërkohë shkrimin e profesor Julian Students e keni në dritare.net. Praktikisht është artikulli i dytë momentalisht, sepse është publikuar shumë minuta më parë, edhe mund ta lexoni aty të gjithë argumentimin e tij, që është esencial, i shkurtër, por me të vërtetë që nxjerr një nga elementet më të rëndësishme që na duhen në këtë periudhë, për të kuptuar se si po shkon e gjithë situata dhe sa e nevojshme është ndonjëherë reagimi. Ok, vazhdojmë. Pyetje tjetër, Xulio, kemi pyetje tjera? Më ke bërë, nuk më kujtohet pse ka bërë atë pyetjen, se ne kemi her pas here shumë informacione që lidhen me nismën, dhurosh qip dhe festosh qip, një nismë nisur nga dritare.net, dhe në gjithë të nismë kishim shumë dhurata për të bërë njëri tjetrit. Dhe një pyetje që më erdhi mua është, po ti gjithë çfarë dhurata ke marrë dhe cila është dhurata më e bukur që ti ke marrë? Edhe unë referova me dy përgjigje që janë lulet, pra dy lule që unë kam marrë, dy pusheta me lule, se unë nuk marr shumë shesh lule, nuk e di pse ndodh kjo, ndërkohë që unë ja adhuroj lulet. Edhe nuk kuzova të theja përgjigje materiale në jetën kohë, pra nuk thash për diçka materiale. Edhe sinqerisht po mendoja për një moment, zakon mesazh që merr nga Mikesha dhe mia nuk ka pëlqyer ty. Ajo që dhurova unë, gjë si guxon ti mos përmendësh dhuratën që kam marrë unë. Okej, okay, e pranoj vajzën, vjen shumë keq që nuk i përmend ato dhurata, po unë vazhdoj të preferoj lulet. Një sekond ti bëj një mesazh Lorenës kështu live. Lorena, të lutem ngalo në Instagram të dritares, rrosh. Se nuk e ha dot WhatsApp-in, është e pamundur që ti kontrollosh platformat. Megjithatë, duhet të fillojmë të mësojmë me të gjithë këtë bashkëveprim me Snafin, më ka munguar shumë, përveç gjithë adrenalinës që më jep emisioni live dhe që jemi në të tre platformat live, më jep goxha adrenalinë edhe fakti që kam komunikim vazhdueshëm me Snafin, që jemi me mesazhet dhe me informacione koherente. Ndërkohë, për të vazhduar në sugjerimin që ka arritur të na ja profesori sot, që lidhet kryesisht me medaljen. Ok, do mundohem të gjesh, për sot të gjesh sa më shpejt. Ok, e gjeta. E kam. Lidhur me medaljen që ka fituar në personajë që përna të regon të e pak profesor Julian Zyre, për shëndetje Cleo, si e? Ok, Shqipëria ka arritur që të fitoj një medalje të artë në Europiane në gjimnastikës farë sportistit me origjinë ruse, Matvej Petrov. Petrov e ka shpjeguar kështu zgjedhjen për të përfaqësuar Shqipërinë. Kur nuk u kualifikova për në lojrat olimpike të 2016-s, e mbylla karrierën si gjimnast dhe u transferova në Prag për punuar si trajner. Nuk e mendova vijimin e të gjithë në pranimin e karrierës time, vazhdimësisht në karrierën time si gjimnast, por teksa punoja si trajner, gjeja kohë të lirë, kështu që fillova të stërvitem përsëri dhe kuptova që isha ende në formë mjaft të mirë. Dhe pata fat, sepse drejtori i palestrës ku unë punoja ishte shqiptar. Kështu nisi historia ime me Shqipërinë. Është shprehur më parë Matvej Petrov dhe ka fituar medaljen në emër të Shqipërisë. Ai është sportist me origjinë ruse dhe ka fituar një medalje të artë në Evropianin e gjimnastikës. Kështu që ky ishte vërtet informacion shumë i mirë dhe meqense jemi këtu, le të qëndrojmë pak këtu sepse edhe sugjerimi është goxha i këndshëm dhe vërtet i vlefshëm. A mendoni ju se ne jemi mbështetës së talenteve shqiptare apo të le të themi asteteve shqiptare që ne kemi? E marr shkas këtë sepse unë sot fakt jam ftuar në një eveniment ku më duhet të tregoj pak dhe të flas shumë shkurt për historinë dhe arritjet që ofto këto arritje profesionale të mia të vogla, por ka dhe nga ato vërtet mëdha, që unë ndonjëherë nuk mundohem ti përmend shumë kohë, dhe një nga problemet që unë do mundohem të ngrej aty, një nga shqetësimet që mendoj që është e arsyeshëm dhe që ka vënë, është pikërisht mbështetja e këtyre talenteve.
Pra, do një herë, ne, dhe përditshmëria jonë, zë lajme të tjera, pra, gjithë përditshmëria jonë mbushet nga lajme të tjera, nuk mbushet nga shumë element të tjera që ne i harrojmë dhe i neglizhojmë, ndërkohë që nuk japim support të vazhdueshëm për talente shqiptare, apo talente që përfaqëson Shqipërinë, sepse në këtë rast është një talent rus, pra i huaj, nuk është shqiptar, por që përfaqëson dhe guxon të dalë dhe të fitojë një medalje të artë në emër të Shqipërisë. Kështu që si informacion është goxha i vyer dhe besoj se do support nga të gjithë ne. Një un po e bëj detyrën time si qytetare për ta mbrojtur dhe për ta mbështetur në të njëjtën kohë, por besoj se duhet bëjmë pak të gjithë. Bëjmë pak të gjithë në mënyrë që çdo kush ket motiv dhe arsye për ta vazhduar më tej. Okej. Okay. Ti e lule vetë, thot, Alma, je shumë e mirë, Alma, je shumë e mirë. Nuk dhuron një ri lule, sepse je lule vetë. Jeni shumë të mirë, po më duket po justifikojeni. Po justifikojeni që unë mos marë lule, ha? Okej. Më duket se këto justifikim u përdojnë shumica e kohës njërës, thot, që mos më bëjnë lule. Por me gjitha të nuk e mirë presë, në dua lule. Okej. Okay. Nuk janë shumë kushtueshme dhe janë vërtet bukur. Kështu që nëse doni dhuroni diçka shumë bukur që unë besoj se të gjithë e mirëpresin. Kush nuk i do lulet? Nuk kam njohur njëri që nuk i adhuron lulet. Kështu që nëse i dhuroni lulet dikujt, besoj do e gëzoni. Të paktën unë kështu mendoj. Ndërkohë Raimonda është një mikesha ime që sapo fut në live, mirëmëngjes Raimonda, e cila kur unë mora një bushet me lule nga vajzat e faqes një dhuratë për ty, dhuratë për ty, Raimonda më shkruan po ti kur do të ndërrosh lule, sepse supozohet që nuk kam ndërruar asnjëherë lule, por jo Raimonda, unë kam ndërruar lule shumë herë. Ndërkohë, t'ju pyes pak dhe unë i dua. Ndërkohë t'ju pyes pak, a keni menduar ju dhuratën që mund të bëni të dashurve tuaj, të afërmve tuaj, personit zemrës për këtë fund vit? A keni menduar dhuratën që duhet ti bëni sepse ne kemi një sugjerim, ne e keni parasysh që nisma dhuroj ship festo ship do të jetë çdo ditë, edhe këtë dritare pikënet e bën me dëshirën më të madhe. Kështu që nëse ju keni shën gjithkohës duke menduar dhe duke qenë në dyshim për dhuratën e përkryer, po e ka menduar, thot Raimonda, dhe lutem mund na e tregosh ne dhe ne mund ta ndash me ne dhuratën që ke menduar për këtë fund vit për të bërë apo do të bësh mua dhuratë. Okej, okay, nëse nuk e ke menduar, mos mendo më gjatë Raimonda, sepse dhuratën e festave e ka gati El Toro. Unë po shikoja në faqen e Instagramit dhe kishte goxha gjëra shumë të bukura. Në fakt, më ka dalë dhe si sugjerim disa kohë më parë kjo faqe El Toro dhe më ka bërë goxha shumë përshtypje, për vetën e arsye sepse kishte gjëra të personalizuara. Unë e kam shumë të vështirë të bëj dhurata apo të dhuroj diçka te dikush, si gjithmonë, pa patur një lloj atashimi, pra një lloj lidhjeje të personit me dhuratën që unë po i bëj. Pra nuk mund të bëj dot kryesisht rroba, pra pjesën e veshjeve unë e kam eliminuar, u bë kosh unë e kam eliminuar veshjen, por vjen arsye sepse më pëlqen shumë të kem gjëra më afatgjata dhe gjëra që nuk konsumohen shpejt, si gjithmonë në paktën veshja është diçka që ndryshon me stilin, ndryshon me kohën, edhe ndryshon me vitin. Mbledhi me mëngjes. Dhe për këtë arsye mirëmëngjes Nino, Gim, faleminderit që qëndroni aty dhe shpo më ndiqni. Dhe po thoja që e kam harruar pak dhe pjesën e lidhjes me veshën dhe jam rikthyer në gjërat e personalizuara. Dhe një nga rastet më të mira është El Toro, ku ti mund të bësh dhurata nga më të personalizuara. Flasim këtu për mbajtëse çelësh të personalizuara. Flasim për gotat e çajit të personalizuara, për veshje, xhaketa të personalizuara dhe të pikturuara nga dhurata El Toro është ajo. Dhe ti mund ti marrësh nga pikërisht nga Elona dhe Olgerta, të cilat janë gjithkohë aty për t'i krijuar, keni edhe numrin e celularit e keni në dritare.net në artikullin e plot, keni edhe faqen e Instagram El Toro, mjafton keni dëshirën ju se këtu në dritare.net çdo ditë tregohet dhe vjen tek ju një sugjerim lidhur me nismën dhurosh ship dhe festosh ship. Dhe më rëndësishme nga gjithë këto shumë po ju tregoja, është fakti që janë personalizuar, po për më tepër kanë motive goxha tradicional. Pra në thelb, pavarësisht se mundohen të fusin shpesh elementin modern si një element i cili ndihmon atyre për të qëndruar në sipërfaqe, pra për të qëndruar në të gjithë koherencën edhe me tregun, sepse tregu është shumë i nevojshëm për të kuptuar dhe për ta perceptuar se çka po kërkojnë ndjekësit, çka po kërkon publiku, por është e rëndësishme edhe të qëndrosh tradicionale. Për këtë arsye vetë dritare.net dhe emisioni sot me gjithë mund të gjithkohës që ju motivoj të prodhoni shqip, por në të njëjtën kohë të konsumoni, të bleni dhe të festoni shqip. Unë e them shpesh edhe dashuroni shqip. Këtë e them për t'treguar në një farë mënyrë se si dim ne të dhurojmë njëri tjetrit shumë gjëra të bukura duke qenë shqiptar. Dhe këtë e bëjmë shumë mirë kur ne
solidarizohemi në situata shumë të ndryshme. Siç ka qenë edhe rasti i mjekut Drini Dobi, i cili fatkeqësisht humbi jetën, por shajma sensibilizimi ishte i lartë dhe besoj se kudo që ka shqiptar dhe kanë parë si rast dhe e kanë ndier vërtet shumë. Okej, okay, un Casey dhe Casey mua në thot Alma nga Korça, do t'i dhurojmë njëra tjetrës nën e bi për shafime dhe puthje. Kaq është mundësia jonë. Por e di Alma që po bën gjën më të bukur dhe më të shtrenjtë në botë. Ajo është më e kushtueshme. Alma, unë mendoj se për shafimi, i sinqertë dhe plot me dashuri është shumë i kushtueshëm sot. Ka shumë pak njerëz që përshafojnë me zemër dhe përshafojnë të tillë, duke dhënë dhe duke të përcjellë emocione dhe vlera, kështu që më beso, është një nga dhuratat më shtrenjta që ti mund t'i bësh vajzës tënde, ta përshafosh me dashuri dhe një ditë ta marrësh atë pas që është një nga disit akoma dhe më të fuqishme se sa e para. Bledi na thot mirëmëngjes, kudo që po na ndiqni, po fiks. Bledi mirëmëngjes, kudo që po na ndiqni. Të them të drejtën, në këtë kohë nuk ka dhuratë më të bukur se përshafimi, na thot Xhulio, na e konfirmon Xhulio. Edhe unë mendoj se është e njëjta gjë. Domos në kohët ku Xhulio kemi harruar sensin dhe ndjesinë e përshafimit. Nuk e di për ju, por që unë vërtet e kam harruar përpos pjesës familjare, diskutohet, të afërmit të mi, kam dashur shumë të dhuroj për qafime. Alma thot Xhulio që më duket qenke në të njëjtën vibe, tash shpjegoj pak Albës, Almës qenke në të njëjtën humor, pra në të njëjtën linjë me Xhulion, sepse ai mendon që edhe ai do të duroj shumë për qafime. Edhe unë besoj se ato kam gjithë universin, thot Alma. Na thot që për vajzën e saj ka gjithë universin. Ndërkohë na vjen direkt një koment në YouTube, dashuria është dhurata më e bukur në jetë. Jeni shumë të mirë, jeni shumë mirë kur bëhet fjalë që sapo kaloj un pak te këto temat më spicy, më pikante, që lidhen me dashurinë me përshafimin, ju direkt keni reagimin tuaj dhe kjo është shumë e kuptueshme. Dhe unë do të reagoja kur në një live të flitej për dashurinë dhe për ndjenjat. Prandaj tash këtë live do ta bëjmë shumë herë më ndryshe. Do të jeni vetëm ju dhe unë. Kështu jemi qenë gjithmonë, por gjithmonë ka qenë një temë në mes, një temë sociale politike. Ndërkohë sot do të flasim për gjërat që ju interesojnë më shumë ose që ju prekin më shumë. Sa dashuri sot tut Cleo. Cleo për shumë ka dashuri për tatuazhet. Është një miku im që po diskutonim lidhur me tatuazhet edhe me pasionin që ai ka për tatuazhe. Edhe unë kam pasion shumë praktikisht se e praktikoj shumë pak, do gati fare, nuk kam tatuazhe fare. Bledi thot mos të dashuro kur një të huaj nga Marquez kam në duar. Ah, je duke lexuar librin e Marquez. Mos dashuro kur një të huaj. Ah, po raport me librat, si jeni? Faleminderit shumë Bledi. Çfarë po lexoni kohët e fundit? A jeni duke lexuar diçka apo mendoni se ka rënë niveli i leximit praktikisht në këto muaj e fundit? Unë mendoj të kundërtën. Unë mendoj se është rritur goxha niveli i leximit, shoftë i leximit të lajmeve në për portale të shumta, por qoftë edhe i leximit të literaturave që ndodhen jashtë përditshmërisë tonë që nuk na duhen. Për shembull, kam diskutuar edhe me keshat e mia duke patur disa literatura të shumta, për shembull po lexoja Savrianosin, që kam dhe literaturë që më duhet sigurisht për masterin, por po lexoja diçka shumë veçantë aty që lidhet edhe me aktualitetin. Duket sikur të gjithë librat që kemi duke lexuar kohët e fundit, Ariel Mirëmëngjes, që kemi duke lexuar kohët e fundit, i referojmë dhe i përkthejmë direkt në ngjarje që po na ndodhen në përditshmërinë tonë. A mendoni dhe ju që në gjithë të situatë ku ndodhemi, një element që është i përbashkët për gjithë personat cilët po e përjetojnë situatën e protestës, por që dhe atë të pandemisë është pasiguria? Xhulio, si referon ti në përditshmërinë tënde ndjenjën e pasigurisë? Ariel do doja gjithashtu të pyesja, Bledi gjithashtu doja të pyesja, ku e shihni ju elementin e pasigurisë ditën e sotme? Na shihni lidhur dhe referuar situatës pandemike, situatës së protestës, situatës së mbrojtjes së drejtave të njerëzit, situatës së mbrojtjes së personave që doni më shumë apo më rëndësishme mbrojtjes së vetes tuaj nga gjithë kjo rrëmuj, po them, rrëmuj politike, sociale, ekonomike edhe kulturore, sepse shkëmbimi kulturor ka qenë shumë pak në kohët e fundit, duket sikur çdo shtet është përqendruar në atë sferën e vet, edhe e ka harruar gati të gjithë bashkëveprimin me shtetet e tjera apo shkëmbime të shumta. Marr shkas këtu për të përmendur edhe gjithë procesin e Erasmusit, i cili me sa diu është ndërprerë. Pra shumë bursa ka rënë poshtë për shkak të mos lëvizjes nga një vend në një vend tjetër. Bledi thonë, më pëlqen të lexoj libra fizike, ti kem dhe të ndjej në duart e mia. Ah, po thuaj që je kundër librit elektronik, Bledi. Pra nuk të pëlqen as pak libri elektronik, të pëlqen të kesh ato fizike dhe të ndjerit aromën apo shijen që mund të ketë një libër kur e prek në duar. Ndërkohë, më kujtove shumë kur the këtë pjesën fizike Bledi që të mban librin në duar dhe ndjen akoma më shumë raporti me librin. Më kujtove shumë mirë një artikull që bëhej për diferencën midis librave tani dhe librave që kanë ekzistuar më parë.
flisnin për aromën e që kishin librat më parë, për letrën që kishin librat më parë dhe materialin që ato kishin. Pra ishte shumë herë më ndryshëm se ky jon. Ky jon është më afro modernës, por më besoni, unë kam botuar një libër, edhe kur kam qenë duke zgjedhur sepse kur në shtëpin botuese zgjedh dhe materialin e letrës që ti do të botosh dhe Old but gold, na thot Bledi. Po, vërtet, dhe kur pozita materialin e letrës, unë shkova te më vintage, më e vjetra e mundshme, dhe ajo më e vjetra e mundshme prap shihet sot si si më moderne. Kështu që besoj se ajo letra e vjetër e librit, ajo përbërja e librit dhe materiali i librit që ka shumë më parë, ka shumë shumë herë më ndryshe se sa tani Bledi, dhe këtë e di shumë shumë mirë kur shoh dhe librat që kanë qenë vite më parë. Jo, nuk di gjermanisht, unë di vetëm anglisht, frëngjisht, spanjisht, italisht, por frëngjisht nuk di, gjermanisht nuk di, kështu që jam më pak e duhura për ta diskutuar gjithë këtë. Referohemi edhe pak situatës, rikthehemi pak pavarësisht se morëm shumë positive vibes, morëm vërtet humor pozitiv këto kohë, por do doja shumë të riktheshem dhe një herë të gjithë kësaj situatës tjetër. Pra, okay. Do doja shumë të rikthehemi edhe një herë situatës së protestës, sepse kjo është shumë herë më e rëndësishme se sa çdo element tjetër. Dhe po thoja që nga gjithë protesta, përveç faktit që shumë protestues janë pothuajse janë dëmtuar, janë edhe goditur dhe këtë e dim shumë mirë. Alexis nuk e din se je live apo jo. po diskutoj se edhe Alexis vetë ka shprehur dhe ka treguar si një nga elementet më të rëndësishme dhe më shqetësues për këtë, po thoja që lidhur me gjithë situatën ka pasur të lënduar nga të dy krahët. Ne ndonjëherë shqetësohemi dhe e vëmë re shumë situatën aktuale, referuar gjithë pasojave që mund të ketë, kryesisht pasoja fizike dhe dëmtime fizike që mund të ketë protestuesit, por në të njëjtën kohë harrojmë që edhe nga ana tjetër, nga forcat policore ka pasur goxha lëndime, ka pasur të vrarë, domethënë të vrarë fizikisht, po kanë disa lëndime fizike, por shoqëror viktima jo, qëndrojmë larg këtyre viktimave sepse kemi pasur boll këto kohë. Lëndohet një polic nga protesta e 5, arreston 4 persona, një domethënë në sheshin Skënderbeu është realizuar tubimi dhe thuhet që një nga oficerët e policisë është dëmtuar dhe policia e Tiranës apelon për respektimin e masave kufizuese, që ndalon në një farë mënyre dhe dënon edhe ndëshkon grumbullime. Është bërë një pyetje. Më është bërë një pyetje në Instagram, që pse vetë policia po mundohet të ketë këtë ofensiv, po themi, me gaz dhe cilës apo më shumë elemente të tjera. Dhe përgjigjja që unë i kam dërguar është fakti që kujto akti normativ, vetëm kash i kam thënë. Kujto akti normativ që lidhet me mbrojtjen ose grumbullimin me më shumë se 10 persone. Dhe në momentin e parë që unë i kam thënë lidhur me akti normativ, kanë thënë, domethënë kështu është reagimi kur ti ke pjesën e grumbullimi me më shumë se 10 persona, dhe kanë thënë që nuk është reagim i tillë, por duke qenë se jemi në periudhë proteste dhe ofensiva dhe reagimi nga ana forcave policore do të jetë shumë herë më e lartë dhe është e pritshme, duke referuar situatës. Ama do ketë një reagim tjetër, mund të ketë me gjoba, me ndëshkime kur ti je grumbulluar me më shumë 10 persona, sepse ka patur dhe nga ato mesazhe kanë thënë po pse po ti je grumbulluar me 10 persona do mhedhin gaz lotësjellës në kur jam një grumbulluar, jo, nuk ka rast tillë, po bëjmë, nuk është rast i tillë, po bëjmë fjalë dhe kemi të bëjmë fjalë me një protestë, pra, me një manifestim që nuk është i lejueshëm sipas aktit normativ. Çdo të bëjë manifestim, organizim mortor që thë ai martesor. Okej, okay, Julio na thot. Shiko, po të mendosh thellë dhe gjithë bolla është rënditur këtë periudhë. Pra fundi vitit, po na thot Julio, që ka qenë si një periudhë grumbulluese e stresit e kaosit. Për sa i përket pyetjes tënde, ka një kuptim shumë metaforik maska, por një kuptim shumë fort edhe dhuna fizike edhe psikologjike. Pra, dhuna fizike dhe psikologjike për në thua. Pra, them që është normale të ndihemi të pasigurt apo të friksuar. Pse është normale të ndihesh të pasigurt dhe të friksuar? Pra, ti po thua që normaliteti më i ri është qenëri të pasigurt dhe i friksuar, po thua që po na kthehet në normalitet të ri, gjendja normale. Dhe Julia mendon ti se jemi në një gjendje ku po konformohemi dhe po rrim të lidhur dhe po bëhemi njësh me këtë anormalitet, po e quaj kështu, po gëzoj ta quaj kështu, sepse shumë persona kanë harruar se si është normale, kanë harruar se si ndihesh kur je i lirë, se si ndihesh kur je pa maskë. Nëse do ta provosh këndësi Julio, të sugjeroj të ecësh paktën 3 minuta apo u kapur nga policia pa maskë në Tiranë. Do ta ndihesh shumë ndryshe veten. Pra nëse je një përdorues i rregullt i maskës, do ta ndihesh totalisht shumë ndryshe veten.
Do ta ndjesh sikur je duke i bërë një dëm dikujt që po, që mund të jetë afër teje, por do ta ndjesh edhe ndryshe. Thua kështu pas kam qenë përpara gjithë kësaj situate. Kështu që të kuptoj shumë mirë kur ti thua që është një situatë pasigurie dhe frike, dhe të kuptoj mjaft mirë kur ti referon këtë dhe i edhe situatës psikologjike në dietën kohë. Ne kemi patur dhe shumë live që janë referuar të gjithë situatës psikologjike. Dëmi psikologjik, por edhe çdo lidhje të mundshme me psikologët që ne kemi patur, ku ato kanë bërë shumë sondazhe, kanë qenë në raport shumë të drejtë për drejtë dhe të afër direkt me të fëmijë të cilët e kanë përjetuar shumë kesh, me njerëz që e kanë përjetuar shumë kesh, edhe me të rritur e të vegjël. Pra duket sikur kjo situatë nuk ka patur të madhe të vogël për të reaguar, ka patur thjesht persona të cilët e kanë përjetuar situatën në mënyrën e tyre. Pra është një situatë e cila përjetohet në forma dhe në mënyra të ndryshme. E para, na vendoset maska për mbyllur gojën. Pra, ti po thua, se duket diskutim shumë filozofik, më pëlqen. Metaforikisht thua, për në mënyrë metaforike, gjithmonë, po thua që maska referohet diçkaje që shërben për të mbyllur gojën, pra për mos lejuar. Pra e drejta dhe liria e fjalës, ti po thua që na është vendosur dhe i është mbi vendosur përdorimi i maskës. Dhe ti e sheh këtë në aspektin filozofik. Pra ti, kur ti ecën në rrugë me maskë, ti e sheh këtë si një privimi të folurës. A ke parë dhe raste kur ti thua nuk të dëgjoj mirë dhe ul maskën instinktivisht, pra kuptohet që është një barrierë komunikimi midis dy apo më shumë personave. Kuptohet që është një barrierë komunikimi midis shumë dhe shumë personave dhe nuk ndodh vetëm në Shqipëri, por kudo në botë. Dhe ti në mënyrë metaforike po thua që dhe i referohesh faktit që duket sikur është një privim i lirisë fjalës përdorimi maskës. Pra duket sikur e kemi shtrirë në një rend akoma më të gjerë diskutimin atë filozofik që është i preferuar jemi. Do të theksoj diçka na thot Nuraj. Shteti shqiptar nuk ka lekë të blejë oksigjen në spitale, por pas ka lekë të lërë vetëm nga zlotësjellës. Okej, okay, e kuptoj dhe këtë shqetësim të ndesh po na thua Nuraj, po të drejtohem kështu. Ka patur dhe aludime të tilla. Ka patur aludime që referohen faktit që ka patur goxha materiale të afta dhe të gatshme për të shtyrë dhe për të mësyrë në mënyrë drejt këtyre turmave për të shpërndarë ato. Këto materialet janë pritur dhe në formë të habitshme, por në ditën e kohë janë pritur dhe në mënyrën kaotike nga gjithë opinioni publik. Sepse lidhe me komente të tilla si, po ku i gjetën këto materiale, po pse paska kohë për këto materiale? Dhe më besoni që gjithë situata lidhet me faktin që ndjesë se pati një shkudje. E gjithë situata lidhet me faktin që këto materiale dhe këto si them logjistika duhet të jetë kudo në Uraj. Pra bëhet fjalë në këtë rast, por i kthem edhe një po të bëj një kundërshtim, po bëj këtë rolin e kundërt apo ka të djallit. Po bëj një kundërshtim tjetër, se më pëlqen se ti kemi të dy argumentat. Këto duhet të jenë kudo. Duhet jenë edhe në sistemin shëndetësor, edhe në atë të mbrojtjes të rendit sigurisë, duhet jenë edhe në atë arsimor kudo. Në çdo sistem logjistika duhet jetë e njëjtë. Pra nuk mund të bësh dot një krahasim të tillë thuash ka më shumë përdorime edhe logjistik në mbrojtjen e sigurisë e vendit, sesa në atë të sistemit shëndetësor. Duhet jenë të këtë dyja, mund bësh kritik pse nuk kanë sistemin shëndetësor, po jo ta krahasosh atë me pjesën tjetër, sepse në një farë mënyrë Nuraj, të dyja shqetësimet që ti ngrën janë të drejta dhe korrekte, dhe duhet jenë të dyja në nivelet e larta, pra duhet jenë të dyja në nivelet të përballimit të kapacitetit, qoftë atë spitalor, por dhe në atë të rendit të sigurisë. Kështu që të kuptoj shumë mirë, faleminderit që na ristollën vëmendje këtë krahasim, sepse është bërë shumë gjatë dhe është rikthyer në një temë diskutimi në gjithë opinionin publik, por edhe në sistemet dhe në rrjetet sociale. Okej, okay, thot Alma, në ditët e sotme këtu në Shqipëri kanë humbur të drejtat e njerëzit. I drejti vuan dhe mashtruesit e kriminalit kanë më shumë të drejta. Kjo është fytyra e qeverisë, policisë, prokurorisë dhe gjykatës, na thot Alma, i ngre akoma më lart diskutimin, edhe në nivele akoma më të larta. Alma, pavarësisht se spak, pra duket sikur paralizon në detyrën e tij, pra duket sikur ka ndikim në opinionin publik, por edhe në gjetjen e shumë fajtorëve dhe ndëshkimin e shumë të fajtorëve në farë mënyrë dhe rikthimin e pavarësisë të pafajshmit. Duket sikur Arma na thotë që vazhdon të jetë i njëjti perceptimi në opinionin publik, pra sikur janë të tipit të tillë. Ata cilët janë mashtrojnë, ata cilët dhunojnë, ata cilët vjedhin dhe në tjetër të kohë janë kriminal, pra i quan Arma, ato vazhdojnë të mbizotrojnë dhe të kenë të drejta më shumë se sa një i pafashëm. Pra Arma po na ngrenë këtë shqetësimin e të drejtave të njeriu. Ndërkohë Giulio vazhdo me komentin e tij, do ndër i kthem edhe një herë se çka Giulio po thonte. Pra Giulio në mënyrë metaforike po thotë që një përdorimi i maskës të krijon një lloj bestie dhe një lloj si ta quaj, bestie quhet po, një lloj bestie te komunikimi, vështirësi te komunikimi me një person tjetër. E dyta thot, Giulio, ushtrimi i dhunës për të ulur akoma më shumë ato koka që kërkojnë të drejtën. Pra duket sikur sipas Giulios, e gjithë dhuna që pushtrohet kohët e fundit është për të ulur të gjithë të drejtën ose volumin për të kundërshtuar dhe për të kërkuar të drejtat.
Dhe e treta, na thot Xhulio, gjendja ekonomike super rënduar e shqiptarëve por jo vetëm. I duket Xhulio se ky është një implikim tjetër që ka ndikuar në gjithë gjendjen. Xhulio na thot dhe na referohet dhe shumë faleminderit për gjithë argumentet që ke dhënë. E gjithë situata tani thot është e lidhur dhe me gjendjen ekonomike të shqiptarëve, një gjendje super rënduar që ndikon dhe domosdoshmërisht kjo e pashmangshme në gjithë sistemin e referimit apo të pasqyrimit të kërkesave të tyre. Pra nuk e kërkojnë më të drejtat e tyre në formë paqësore, sepse janë të mbushur, janë gjatë të mbushur, thotë Xhulio, dhe kjo gjendje ekonomike rënduar i krijon atyre akoma më shumë konfuzion. Dhe mbi të gjitha, jeta, Xhulio prapo na liston të gjithë pasiguritë që ne mund kemi në këtë kohë. Dhe mbi të gjitha, jeta po na vjet në dyshim. Nuk e di nëse ka arsye më të madhe për qenë i pasigurt apo i friksuar. Me këtë e mbyll gjithë argumentimin për momentin Xhulio dhe qëndron shumë i gjithë argumenti, është i qartë, unë e kuptoj shumë mirë gjithë çitimin tënd, dhe të gjithë argumentet që ti ke dhënë qëndrojnë në raport me argumentet e tjera që po jepen tani në Facebook apo në platforma të tjera. Janë argumente që janë prezente në jetën e gjithëve ne, sidomos ta kur bëhet fjalë për pasigurinë. Kur unë pyes të tjerët lidhur me pasigurinë, ato referohen gjithmonë situatës pandemike, të protestave, ashtu si shteti, liria e drejtave njeriut, liria e fjalës, shtypit e medias, çdo gjë që lidhet me çënërit i lirë, i pakufizuar. I pakufizuar nuk do të thotë domosdoshmërisht jetë i pakornizuar. Duhet kemi parasysh diçka tjetër. Abuzohet shpesh në Shqipëri për dorimin e termave, dhe një prej këtyre termave është i pakufizuar. Pra ti të kesh të drejta të pakufizuar. Mirë po, këto të drejta gjithmonë duhet jenë të kornizuara. Dhe këtë e them se kur korniza humbet, kthehet sikur të është dëmtuar liria dhe jo kornizimi yt. Pra duhet të shndrojnë disa gjëra në raport me të drejtat e lirisë të individit, duhet të shndrojnë disa gjëra në raport me të drejtat dhe lirisë të individit tjetër në cilën ti referohesh, situatës, autoritetit, institucionet ku ti po përballesh. Pra duhet të respektojmë të drejtat e lirisë tona, duhet i kërkojmë dhe të luftojmë për to, s'diskutohet. Ama në tjetër kohë duhet të respektojmë edhe personave të tjerë, pra të drejtat e personave të tjerë. Se e them këtë, dita sotme ka qenë një nga ngjarjet apo një nga elementet më të rëndësishme për ta konkretizuar këtë gjë. Protestat e dhunshme. Po bëj përsëri avokatën e djallë. Ju s'do e dini kur opinionin tim, sepse unë gjithkohës do jem në kundërshtim me opinionet tuaja, por dhe në mbështetje të opinioneve të tjera që mund të jetë kundërta. Në mënyrë që t'ju krijoj ju balancën, sepse është shumë e nevojshme për përcaktimin opinionit publik. Dhe siç po e thua, një rast i tillë po e marr shembull. Protestat e dhunshme kanë shkaktuar shumë dëme në sinjalistikën në gjithë qytetin e Tiranës. Besoj e ndjeni këtë gjë të gjithë ju në çdo ditë tuajën. Okej, kemi edhe komente të tjera, do t'i lexoj tani, më falni pak. Dhe sa ta mbaroj këtë, sa e kam shumë nevojshme. Dhe kur isha duke ardhur në studio, ishte bërë një gjendje kaotike. Trafiku në Tiranë është i pashmangshëm, do të thënë është aty gjithkohës, nuk mund ta shtysh dhe të thuash se nuk është aty. Fakti që në semafor mund të jenë më shumë se një orë pritje, pra ta i 60 sekondë që të kthehet në një orë, edhe kjo është evidente. Fakti që sinjalistika duhet të jetë shumë herë më e fortë, okay, dhe kjo e kuptueshme. Ama në momentin kur ti nuk e ke sinjalistikën dhe kjo vjen si pastaj e protestave të tilla, ty lind në pyetje, apo dëmtohet gjyshja ime në këtë rast? Po dëmtohet një afërmi im në këtë rast, apo dëmtohem unë në vetveten në këtë rast, që më duhet të pres sa makinave të mbushet mendja të kalojnë apo mos kalojnë, ajo gjendja kaotike dyshimit, a duhet kaloj tani apo jo, sepse nuk ka një rend, një ligj, një sinjal, një sistem sinjalistike që ty të rregullon të gjithë marrëdhënien lidhur me trafikun në këtë rast. Pra ti nuk e di kur është momenti i duhur të kalosh apo momenti që ti të qëndrosh, sepse semaforët janë të fikur, praktikisht nga pasojë e gjithë protestave që kanë ndodhur këto ditë në Tiranë. Dhe këtu lind pyetja madhe, Xhulio, që ti thete për lidhje me pasigurinë. Mos ndoshta kërkesa për drejtat tona dëmtojnë edhe persona të tjerë që janë në mënyrë indirekt të prekur, siç mund të jetë një gjysh, mund të jetë një gjyshe që po kalon atë rrugë, e pamundur për ta, ndoshta do i bie rreth e qartë gjithë rrugës sepse nuk mund të kalojnë dot në atë rrugë që është dëmtuar. Pra ka shumë dhe shumë dhe shumë pikpyetje që lidhen në të anë. Do mos dëshmërisht ne do marrim faktin që kur ka protesta të dhunshme në Francë janë dëmtuar biznese, pra kur kanë qenë protestat e jelek verdhve, absolutisht do ketë dëmtime. Kudo, kur kërkohet dhe kur realizohet diçka, do të ketë gjithmonë sakrifica dhe secili nga prej nesh do të bëjë sakrifica. Ama të ndalojmë për një moment, edhe të jemi pak fare më të ndërgjeshëm për sa i përket pasojave shumë të këqija, qoftë afa të shkurtër për qoftë afa të gjatë. Dhe nëse do kthehem tani, do të marr konceptimin e kundër të kësaj që sapo thash tani, në mënyrë që të krijoj ekuilibër gjithmonë, sepse është shumë e nevojshme kjo në një platformë online ku është live dhe ndiqet nga shumë dhe shumë njerëz të tjerë. Është një gjë tjetër që po protestohet, por kërkohet një drejtë e cila u cungua një 25 vjeçari që ju mor padrejtisht 25 vjeçari, edhe normalisht do të ketë reagime. Këto reagime do shoqërohen me pasoja, pasojat mund të jenë materiale dhe larg qoftë zot sa më shumë larg ato të tipit edhe njerëzore. Kështu që do ketë nga të dy anët
reagime, do ketë nga të dyja anët manifestime, dhe absolutisht do ketë nga të dyja anët pasoja nga më të ndryshme. Kështu që ju kuptoj shumë shumë mirë kur ju sillni probleme të tilla si sot e Xhulio në lidhje me pasigurinë, por ju kuptoj shumë shumë mirë kur Xhulio thotë është një kohë për të ndjerë më i pasigurt apo për të ndjerë më i sigurt. T'ju bëj një pyetje tani, t'ju kërcej pak fare në rrjetën e gjithë ngjarjeve që ndodhen dhe në aktualitet, që është shumë e rëndësishme. Lidhur me vaksinimin, Xhulio më pyete, okay, kemi një reagim nga Xhulio. Xhulio më pyete shumë drejt dhe drejt për drejt, më sakt, lidhur me vaksinim. Pra, nëse unë do të vaksinohesh apo jo, dhe unë të ktheva përgjigje, duheshën, nëse do më pyese më parë, nuk do ta bëja për në këto kushte ku po më ndalohen shumë dhe shumë organizime dhe projekte, po do ta bëj. Dhe po pyesja, dhe do të pyes tani, Alma, Xhulio, a do ta realizoni, a do ta bëni ti vaksinën? Pra, ndjeni ju të gati në këtë kohë pasigurie, në këtë kohë frike në një mënyrë. A do ta realizoni ti apo do ta bëni vaksinën? Do të kishte do vendoset për ta bërë vaksinën? Xhulio thotë, jam shumë dakord me ty për këtë këndvështrim, po ta lidh prap me qeverinë. Vërtet protestuesit kanë dëmtuar semafor, ndriçim apo dhe të tjera dhe kjo për shkak të revoltës e dyta siç po thoja, është prapë qeveria që duhet i përdorë policët të vendosin rendin të sigurisë. Edhe ke qenë njëri prej tyre në fakt i cili ke mbrojtur më shumë, në mos gabojmë gjithmonë, mos ngatrojmë Alexis, ngatrojmë ndonjëherë emrat. Shpresoj shumë mos të ngatroj, por mbaj mend që ti më ke thënë që lidhet edhe kryesisht me faktin që edhe vetë forcat e policisë, pra forcat e rendit, duhet të kenë një lloj mbrojtje ditën e sotme, pra mos jemi shumë të dhunshëm ndaj tyre. Thot Xhulio që dhe jo të fillojë shërim me qytetarët edhe në ditën e tjerë, por dhe ka pasur edhe raste dhe vite të tilla ku ishin thjesht duke shndruar dhe janë spërkatur me atë Sprite, e kuptoj. Xhulio thot siç ndodhi dje në rrugën 5 Maj, ja referuar edhe në video këto Xhulio. Ndërkohë kemi një tjetër koment nga Nuraj, shumë faleminderit. Të rinj nuk kanë demokraci, çfarë të them me këta të rinj? Nuk i pyet një rinj, do thuash prishin pronën private, nuk është private, po ishin pronë përbashkët, është privatizuar, po sulmojnë institucionet, na thot gjithashtu. Po në prishin pronën e përbashkët dhe po sulmojnë institucionet, nuk punojnë për një punonjës, për një elitë të vogël. Okej, okay. Ti po na thua Nora që është një pronë përbashkët, dhe duke qenë se, ja shikoj, mua më vjen direkt kundër argumenti. Mos u ndje keq kur e bëj këtë gjë, bëj gjithmonë funksion edhe për ata që na ndjekin, që të kenë gjithmonë dy argumente dhe të zgjedhin atë çka i atashohet më shumë. Ti po më thua që është një pronë përbashkët, dhe si duke qenë se është një pronë përbashkët dhe si e till, duhet qëndroj, pra duhet përdoret nga gjithë, nëse unë po e dëmtoj, ti po më thua nuk po e dëmtoj qeverisë, po e dëmtoj gjithëve ne, dhe nëse gjithë ne, një grup i caktuar protestuesh po e dëmton këtë pronë të caktuar, që është përbashkët si semafori apo gjërat e tjilla, si janistika, ti pun thua që po ja kryoj paka shumë ne po ja bëjmë vetes tonë. Ama, duke që nërë si prone përbashkët, më lejo dhe të bëjtë kundër të, duke që nëse është prone përbashkët, pra është për përdorim të gjërë, është një prone përbashkët, a lidhet kjo me faktin që ti ke dhe një lloj detyrimi për ta mbrojtur këtë pronë përbashkët? Pra, si e liria apo të drejta që ti the për ta dëmtuar këtë pronë përbashkët? A nuk mund të ekzistojë edhe drejta qytetare apo detyrimi qytetar për ta mbrojtur këtë pronë përbashkët? Më lejo të pyes në këtë rast. Alma thot, unë jo, nuk do ta realizoja kurrë. Ndërkohë Alma na bën gjithashtu një argumentim shumë gjerë për sa i përket rastit që unë referova në Francë për jeleg verdhën. Kemi parë protesta nga jashtë Shqipërisë, në Itali, në Francë, në Gjermani, në Amerikë. Policia shoqëron paqësisht dhe i fut në makinë protestuesit. Këtu në Shqipëri, policia të djeg, të helmon me gaz gocjedhës dhe të tërhiq zvar ata që i shoqërojnë. Dhe kur i fusin në makinë, godasin me shkelma dhe me grushta. Po në komisariat e vdesin nga druri, thot. Policia është e dhunshme dhe kriminale. Ky është koncepti që ka Alma lidhur me gjithë situatën dhe thot gjithashtu që mënyra se si sillen pra policët, pra forcat e rendit me protestuesit, na thot Alma, po them gjithmonë na thot Alma në mënyrë që ta referoj si argument, është shumë herë më e dhunshme se sa kudo ku Alma ka para apo ka ndjekur protesta nga më të ndryshme. Kështu që okay, kuptoj të gjithë shqetësimin tënd Alma, kjo lidhet edhe me faktet dhe imazhet që ti ke parë dhe videot që ti ke parë kohët e fundit që kanë qarkulluar në rrjetet sociale, kështu që është e pashmangshme që të kesh një reagim të tillë. Ndërkohë për të rikthyer edhe një herë vaksinës, okay, kemi edhe komente në YouTube. Ndje, se nuk i kam lexuar këto. Okej, po thoja që, kemi edhe komente tjerë që po na ndjekin në YouTube, jo kaq herë të dashura apo mbështetës, kemi edhe nga këto skeptikët, po ne kemi ditur shumë mirë këta skeptik t'i kthejmë edhe në fansat të dritar.net, apo në fansat të rubrikës sot në Jason, se kjo është shumë rëndësishme që ju ta dashoni me rubrikën.
Okej, okay, po thoja gjithashtu që Giulio dhe Alma na thotë që Giulio Alma paktën na thotë, "Jo, nuk do të realizoje vaksinën, ndërkohë kemi bledhin që po na shkruan nga Carolina Jugut nga Amerika, e cili po na thotë që kafën e kanë bërë gati, e keni pirë kafën. Unë nuk e konsumoj kafën, ama ato turke do ta pranoja me shumë kënaqësi bledhi. Kështu që bëj gati se erdhëm." Dhe Giulio thotë, "Për sa i përket vaksinës, absolutisht po, nëse është e sigurt e pa efekte anësore, do ta bënte." Giulio, duhet i rikthemi sa më shpejt normaliteti. Një normalitet i pritur, një normalitet i dëshiruar, Giulio, dhe një normalitet që në kardin marrë të grundës kjo gjithë kjo situatë dhe thua po, do t'a bëja të vaksinës, dhe më duhet kthem në normalitet. Giulio, do t'bë një pyetje po prapë filozofike, për çfarë normaliteti e kemi fjallën? Më lejot ju pyetë të gjithë. Cili mendoni që do t'jetë normaliteti pas gjithë situatës, shoftë dhe pas vaksinimin? Sepse unë jam shumë shqetësuar për normalitetin që do vi. Shpesherë them që do kthehet, do kemi festa, organizime, përqafime. A mendoni ju se do të kemi një tjetër normalitet? A mendoni ju se distanca fizike që ne kemi përjetuar këto raste do të kthehet domosdoshmërisht në distancë sociale? Do jemi më të tërhequr ndaj komunikimit me të tjerëve, ndaj raportit me të tjerëve, ndaj organizimit të shumë gjërave të ndryshme? Dhe Blendi na thotë bëni ato që duhet të bëni derisa të bëni ato që dëshironi. Shumë e bukur kjo. Do më thënë, vazhdojmë që ndrojmë avër njëri tjetrit, Beti t'i na thua. Nuk më kuftove, ndjes, Nuresh, se në qëse kam lexuar gabim. Shteti shqiptar po proteston, qeveria po e shikojmë që po protestojmë edhe të ndryshoj diçka, sepse u bë dita e 5 paktën të reflekton dhe ndryshon dhe diçka që nuk ka për të ndodhur. Të paktën të reflekton dhe ndryshon diçka që diçka, kjo nuk ka për të ndodhur. Pra më thuaj që nuk ka një reagim. Ti po më thuash, edhe dorëheqja e ministrit në fjalë. Nuk është një lloj reagimi ose përgjigje ndaj protestave 5 ditore. Këtë bëm thua. Okej, okay, besoj tani e kuptova qartë dhe lexova mirë. Ndjes nëse e kam lexuar gabim apo e kam kesh kuptuar, po më thua se paktën u bë 5 ditë nuk po reflektohet në ndryshime. Okej, okay, ka pasur dhe komente të tilla të drejtën, Nure. Ka pasur dhe komente goxha të tilla dhe kanë shënuar shumë në numër që reflektojnë edhe faktin që nuk ka patur ndryshime apo nuk ka patur reagime nga ana e shtetit. Dhe thua se jemi në një pushtet autoritar dhe kur ju pyetja për lëritje të drejta të njeriu, ti po më thua që po, janë në këtë nivel, pra nivelet ku na thotë armën në informim, ky është perceptimi opinionit publik. Fakt, është në përgjithësi ndodhi një gjë, ana na thotë se janë të shtypura, nuk respektojnë të tjerë. Dhe më lejo të bëj një pyetje të fundit para se të shkoj tek një informacion shumë i rëndësishëm. Ku shikoni ju që ju pretin më shumë liritë të drejtat e fjalës? Ku e shikoni ju, në çfarë niveli? Sepse paktën deri më tani, do të jem shumë e sinqert për këtë gjë, un kam arritur të them dhe kam arritur të protestoj, kam arritur të mundohem të nxjerr në publik disa problematika pa patur kurfar censurimi. Dhe këtë bën, domethënë e bëj fal sigurisht emisionin sonë me gjithë në dritar.net, kam pasur lirin, pra kam gjetur një liri të jashtëzakonshme këtu. Kështu më referoni ju në përditshmërinë tuaj. Ku e referoni ju faktin që nuk e respektoni të drejtat e lirisë tuaja apo ajo çka ju do doni të bëni? Ndërkohë, na thot Bledi kur e gjithë bota është e hedhur, edhe një z i fuqishëm është i heshtur, edhe një z është i fuqishëm dhe i heshtur. Jo, nuk ka festa, por do ketë maska prap, është pandemi, na thot Fation Rustemi, pra rikthehemi dhe një situatës pandemike, të faleminderit Fation, sepse sapo do jepja një informacion të fundit që lidhet me Gjermaninë. Gjermania miratoi, do të thonë kërkon miratimin e shpejtë të vaksinës. Ministri gjerman i Shëndetësisë thotë dhe i bën një thirrje Agjencisë Evropiane të Bardhave, ajo e cila miraton dhe është procesi i fundit fare pasi realizohet një vaksinë, na thotë që duhet të shpejtojë procesin e vaksinimit. Të gjithë të dhënat e nevojshme janë të siguruara, kështu që duhet të pranohet në Gjermani dhe thotë që raste të reja arritur çdo ditë, kërkohet një vaksinim i shpejtë, ndryshe kancelaria gjermane njoftoi që të dielën vendin do të shkojnë në bllokim total. Është e vështirë, na thot, një vendim shumë i vështirë, ama Angela Merkel na thot që masat nuk funksionuan, tani bllokim total në Gjermani. Nuk e kemi Madonna në fakt, Madonna ka marrë pushimet, edhe fal zot, do më thënë, uroj tisha dhonë si Madonna në këtë situatë. Madonna në ka marrë pushimet dhe nuk ka mundësi të ndjeki, ama të doja shumë që ta kisha në fakt live, që ta referonte nga Gjermania direkt. Këtë as Alexis nuk e kam, mos gabon dhe Alexis na shkuan nga Gjermania. Ndërkohë, kancelaria gjermane Angela Merkel na thotë që një izolim i shpejt duhet të jetë në Gjermani, duhet filluar nga e mërkurë, do të mbyllen pothuajse çdo gjë në Gjermani. Shkollat, kopshtet, dyqanet, çdo gjë. Marrëveshja për kufizimin u bën nga Merkel dhe nga kryeministrat e 16 landeve federale për të parandaluar daljen nga kontrolli në të gjithë situatën. Në këtë fjalim ajo tha që janë 29.000 raste dhe 483 vdekja. Pastaj në këtë mënyrë, në Bundestag Merkel ftoi parlamentarë
besimtarët të reflektojnë bisituatën dhe të bëhet një lloj sakrifice për mos humbur më jetë. Ky është shmimi më i lartë për të paguar jeta dhe për të lejuar këto festat në një farë mënyre, duhet që ky bllokim të zgjasë. Nga 16 dhjetori Merkel thotë që Gjermania do të mbyllë gjithë dyqanet përveç ushqimoreve, ndërsa restorantet, kafenet, palestre, salonet, vendet e argëtimit, kinemat, çdo gjë do të jenë të mbyllura deri në periudhën e caktuar. Dhe këto paktën kinemat dhe teatrot kanë qenë mbyllura që nga 2 nëntore. Shkollat dhe qertet do të zgjasin pushimet, jo vetëm kash, por do të futet edhe ndalimi i orës policore. Kyçja totale është planifikuar deri në 10 janar, por në 4 janar do të zhvillohet një takim për të monitoruar situatën. Pra, kjo është informacion direkt, Gjermania kalon dhe do të shkojë në bllokim total. Dhe na thot Xhulio që Gjermania nga e mërkura do të mbyllet në karantinë. Pra, kemi një rikthim total gjendjes në karantinës, jo fash orare, jo më kufizime, Gjermania merr vendimin drastik. Dhe madje në këtë vendim moshton dhe një lloj presioni tjetër ku thot përveç karantinës ju lutem miratoni sa më shpejt vaksinën, sepse është ai agjencia e paktën federale e Barnave, e cila ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku bën atë jep vendimin e fundit, pra jep verdiktin e fundit për të kaluar. Paktën në Britani është dhënë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është dhënë, tani po presim që të kalojë edhe në Gjermani. Xhulia thot në fakt atë doja të thoja, për normalitetin do të kuptoja që nga zakonet tona të përditshme deri tek gjendja psikike jona. Shumë e drejtë dhe kjo është po më thua. Gjermania nga mërkura do mbyllet në karantinë, na e komentojnë. Dimitris, përshëndetje. Si ndodhet gjendja në Britaninë e Madhe? Ka filluar ti memorizoj shumë mirë ndjesit e emisionit sot në xhesnë dhe vendi nga ato po vjen. Është vendi y juaj në këtë botë, është vendi juaj, shkoni dhe bëni diçka që mund të thotë na thot Bledi, duke bërë atë në jetë dhe atë çka ju dëshironi. Unë isha pro me kushën, thot hipsa numra. Okej, kemi dhe ndjekës familjar. Në të gjithë emisionin sot dritare, sot me xhesnë dritare.net. Na thot Ica, unë isha shumë pro. Pra do rikthehet gjendja karantinës në Gjermani, lajmi i fundit kush na vjen, në paktën Xhulia na tha që në mërkurë nis kjo gjë. Ka patur dhe një lajm, po guxoj ta them këtë. Ka patur dhe një lajm tjetër, i cili lidhet në Shqipëri me procesin e mësimit paktën, pra me pushimet e fundvitit, referohet dhe paktën po çarkullon rrjetet sociale që do ketë një shtyrje shumë gjatë paktën deri nga data 18 janar, diçka tillë. Po e them paraprakisht këtë, po marr edhe për sipër Kosovën dhe për Gjirsin që mund jetë i gabuar. Megjithatë, ashtu si Gjermania po e lexoi tani, ashtu si në Gjermani që u tha që do shtyhet akoma më shumë pjesa e pushimeve të fundvitit, duket sikur shumë vende do ta marrin parasysh edhe këtë masë dhe do të shtyjnë akoma më shumë pjesën e pushime. Pra do kemi më shumë pushime këtë vit. Në O, Ana na thot, një mesazh shumë gjatë, këtë do ta lexoj Anë përpara se të kalojmë në pjesën që Anë të preferon shumë, edhe Xhulia preferon shumë, pjesa kurioziteteve. Të jemi të bashkuar, të duam njëri tjetrin, të dalim lirshëm, të jetojmë si europian, të jenë pagat si në Europë, fëmia im të ketë të drejtën e saj këtu. Unë i bëra pyetën Alvin, çfarë mendon ti që nuk ndikon ose nuk kontribon në të drejtat e tyre. Pra ku janë kufizuar të drejtat e tyre? Dhe Alma na ka bërë këtë mesazhin e gjatë që unë falenderoj shumë. Alma na thotë që fëmia im të ketë të drejtën e saj të respektohet dhe të mbrohet dhe paguhet nga shteti. Dhe ku të paktën se është jetime, thotë, pra është pa dhe mendime ekonomike të prerë nga shteti ku do të shkoj, ku çfarë do të haj ajo dhe si do të vishte dhe të shkollohet. Ky shtet thotë, na këputin në një farë mënyrë, unë jam invalide, pa pak, po jetojmë si në Europë, thot, me dashuri, me pashë, me harmoni dhe të jetojmë bi gjitha si njërës, dhe jo të kanë ndisur në këtë vend, që po jetojmë si kur jemi në mesjet. Zoti, paf dhe bëf mirë për këdo që bëm pa drejtësi, amin. Shumë falim dhe rital, ma uroj shodë gjënë e për ty të ketë përmerësim, dërko, e di çfarë vërë Alma, në çdo mesazh tonë, prandaj më japin emocione vërtet shumë forta këto live-et që ne kemi bashkë. Në gjithë fjalimet që ti thua, paktën në gjithë argumentet që ti thua, e mbyll gjithmonë Zoti ju bekoft, paçi gjithmonë fat, qofshit mirë. Pra, kjo dëshira jote e madhe për pos gjendjet që ti ke, për të uruar të tjerët që të jenë mirë, që të jenë shëndetshëm, që të jenë të lumtur, unë vërtet e ndjej shumë dhe respektoj shumë. E vlerësoj pafundsishëm. Ti përpos faktit që jeni në gjendje ekonomike që ma ke shprehur shumë shpesh të rënduar, do shumë unë kam premtuar se do të vit, dhe këtë do ta mbaj dhe do ta zbatoj të premtim ndihmën, sapo të mundem. Ti prap vazhdo në fund të çdo fjalie tënde që thua Zoti bëf mirë, qofshit sa më mirë. Pra ke këtë zemër e madhe dhe këtë bujarinë e madhe sa të shprehësh të tjerëve edhe një lloj urimi nga ana jote, urimi një nëne me plot zemër në pastër për të thënë të tjerëve dhe për t'i uruar që të jenë mirë, edhe besoj se gjithë këta që po na ndjekin, jam e sigurt bashkë me mua, të gjithë ne jemi duke të përkrahur dhe të urojmë dhe ty në jetën kohë që të jesh mirë, edhe bashkë me vajzën tënde, me zhvendjen e vogël, të jeni të dyja shumë mirë. Ju përshëfojmë shumë. Ndërkohë, Ilsa na thotë do kemi sot një protestë, nëse do kemi çfarë mendon këtë radhë që do ndodhë xhezë. Uf, shumë pyetje e shkurtë kjo Ilsa, është pyetje esenciale, është pyetje e drejtë për drejtë që vjen aty, nuk e di. Kjo është përgjigja vetëm shumë
mund të të jam në këto momente. Vërtet, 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 nuk e di. Alma, kemi një mesaj nga Xhulio, thot që jap se jemi të pasigur të e mbështet gati të gjithë mendimin dhe argumentimin tënë dhe thot uroj vetëm barësi. Kështu që kemi dhe urimet të tjerë që na vinë fix për ty, ashtu si që bëndi gjithë mund. Dhe po thuja, Ilsa që nuk e di, kjo është përgjithja ime për gjithë të situatë. Nuk e di se çfarë po ndodh, nuk bëjmë më parashikimet, çdo parashikimi mund të jemi ka shkuar për tokë, e gjithë kjo situatë ka marrë rrjeta të tjera dhe nuk po di çfarë po ndodh, çfarë do ndodhi. Pasiguria prap. Ashtu si thot Xhulia dhe un po them një pasiguri totale dhe një paparashikueshmëri totale për gjithë situatën. Bledi thot duhet të hesh dhe ta lë dashurinë të përshkruaj vetveten në një përshkrim të lumtur të gëzuar që smer dot fund kur. Markez duhet jetë ky? Bledi? Nga libër besoj. Këtu mirë që cito Dimitris presin festat në Britaninë e Madhe, në Britaninë e Bashkuar. Në fakt, presin festat. Atje ka nisur vaksinimi? Po, nisi vaksinimi. Në paktën, hënën e kaluar ne kemi referuar këtë gjë. Apo jo, Dimitris, a jeti një nga personat cili ka realizuar apo do realizuar, ka bërë apo do të bëj vaksinën? Tani, të rikthemi pak fare. Në lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vaksinën e parë që do ta bëjmë, jemi ora 11:00, jemi në transmetim live akoma. Do vazhdojmë të qëndrojmë pak. A qëndrojmë pak më gjatë sot e bëjmë të kompromis bashk? Po thoja që në SBA, ata që do ta marrin para vaksinën do të jenë pjesë e kabinetit ose të shtëpisë bardh. Tjetër, çfarë po thoja, se keni pyetur shumë shpesh kur do ta bëj vaksinën para, ja në SBA e morët përgjigjen, do ta bëjnë më të lartë të shtetit. Ata të cilët kryesojnë dhe kontrollojnë çdo element politik në vend. Ndërkohë, dita e hënë, si ju duket ju dita e hënë? Ndjeni edhe ju ndonjëherë të frustruar veten, është e frikshme sepse bëheni gati për një javë të lodhshme, por në jetën kohë për disa persona të tjerë mund të jetë shumë e bukur sepse rikthehen në monotoninë e tyre, në ditët me punë dhe puna ndonjëherë të mban edhe të larg mendimeve që mund të jenë shqetësuese. Ilsa na thotë thuaj se do të jetë një protestë paqësorë si e dieshme, pak e komplikuar dje dhe pak shkallëzime. Thua, ndoshta do të jetë një ndërthurje, po mund të jetë një ndërthurje ndoshta Ilsa. Shpresoj pak të mos jetë dhunshme, edhe më e rëndësishme mund të shoqërohet me një lëndime. Këtë vetëm këtë shpresoj, nga të dyja palët në fakt. Vetëm mos jetë dhunshme se nuk do donim kur të kishim në koston ton tani në këto momente një lëndim i mundshëm. Jo në fakt unë nis me energji dhe me energji do të përfundoj java. Okej. Okay. Si dashurohesh me të hënën? Sot do të kemi 10 mënyra si mund dashurohesh me të hënën. Ne keni artikullin e plot në Ritari.net. Unë po e lexoja pak më parë dhe e para ishte zgjoni dhe buzëqeshni. Unë e bëj këtë. Edhe pse sot isha me nerva, vërtet edhe pak e nervozuar nga situata që më ndodhi. Se unë i kam pak bezdit papritur, edhe zgjova dhe buzëqeshja, sa po erdha këtu në studio buzëqeshja Lorenës, sepse ishte Lorena e gjeta këtu dhe kështu që e nisa ditën mirë. Le të themi që hëna është okay deri tani. Thua i vetës që jeni e bukur, unë sot mora shumë komplimente, kështu që edhe këtë të dytën e zbatova, nuk e di për ju. Të tretën, zbukuroni mëngjesin e dikujt tjetër. A e zbukurova mëngjesin tuaj sot? Do duhet shumë ta kisha një përgjigje tani në mënyrë që të vazhdojmë ta bëjmë dhe check, ta bëjmë po këtë pikën e tretë. Ndërkohë, pini një gotë ujë dhe hani mëngjes para se ta nisni të hënën, kështu që e hëna t'ju shkoi shumë mbar. Jini mirënjohës për atë që keni. E zbatuam këtë sepse Alma vërtet ishte mirënjohës për të voglën e saj, për casing, kështu që Alma e ka zbatuar këtë pikë. Ndërkohë, ndërsa ngisni makinën, dëgjoni muzikë dhe mendoni për çka që keni arritur. Edhe unë këtë e bëra rrugës, sepse edhe ky nervozizëm ndonjëherë bëndet mendosh, shikoj se je shumë mirë. Ke këtë Jesse, ke arritur këtë, ndërkohë jetë duke punuar për këtë gjë, është një optimiste dhe këtë e bëra gjatë rrugës. Nuk e di për ju, por unë zbatova këtë pikë. Ndërkohë, diçka tjetër, prioritet. Vendosni prioritetin tuaj të ditës dhe në këtë mënyrë do ta keni ditën akoma më të bukur. Merrni pak pushim. Bërë një pauzë, jo si unë një orë e 2 minuta transmitim, bërë një pauzë. Ndërkohë, jepni 3 komplimente në ditë. Një i bëra Lorenës, i thashë ke shumë të bukura syze. Dy çfarë bëra tjetër sot? Më duan të dy komplimente. Ilsa, ke shumë të bukura fotot. Se kam harruar të them, kam parë profilin tënd, se ndjekse dritari.net vazhdimisht më shkruajnë në inbox, kam parë profilin tënd. Dhe tre, një kompliment tjetër, edhe Xhulio ka gocat bukur profilin. Xhulio të kam parë dhe profilin tënd, e kam bërë këtë bra ditën e djeshme, mos gabohem, e kam parë dhe profilin tënd, në përqendet të shoh kush po më ndjek. Ndërko, Ilsa thot nuk kam grën akoma, pikën e pare ka bërë Ilsa, thot duket shumë e bukur kjo evolumi deri në fund, më bëj një mua të bledjem.
Lidi, shumë komplimente që po lexon. Kjo është komplimenti më i bukur që mund të të bëj. Këmisha shumë super xhese dhe flokët e sytë. Shumë faleminderit. Thot Alma, me ty xhesi harrojmë dhe hallet tona je yll. O sa të mirë që jeni. Sot që nga dita ime më fat. Alma thot shumë faleminderit, jeni respektuar ju dhe stafi ju e kalofshi të bukur, shumë dashuri, harmoni dhe zot ju bekoft. Shumë faleminderit Alma, je shumë shumë e mirë me këto mesazhe. Ndërkohë, lidhuni me qëllimin tuaj, Ilsa, nëse ke një qëllim për ditën e sotme, çoje deri në fund, mos nxirr justifikime fare. Ky është i fundit. Ju pëlqyen besoj këto kuriozitete, këto 10 pika për të bërë të hënën të jetë më e bukur dhe si dashuroni me të hënën. Po un kam edhe një tjetër kuriozitet. Jam në surprizë sot. Tjetër që lidhet me dushin, pra kur teksa bën dush, cilat janë gjërat që ti mund bësh teksa ti je duke u lar, po pa e vënë re ti e bën këtë gjë. E para një gëzojnë në vetëmisë, është momenti vetëm kërë keni kohë të rini dhe të qëtësoni dhe të meditoni me vetën tuaj, të keni kohë vetëm për vetën tuaj. E dyta, me momenti më i bukur për të menduar, të mendoni që farë do bëni nesër, si keni kaluar ditën sot, nuk e din që se ndodhë apo ju, por në dush të kësa jetu kërë ularë, ke një moment të reflektimi dhe meditimi të pa ndërprerë, nuk të ndërprerë kushatë. Dëgjoni lajme, mund vendos një radio, sepse elementi i dëgjimit është shumë herë më i lartë kur ti je duke u larë. Pra ti ke shumë herë, kam dëgjuar që në dush shpesh të pësosh dhe umbet energji e vërtet. Madje një kalori më duke, diçka e tillë është ti umbet. Gati në 30 minuta ecje është e barabartë Ilsa. Kështu që nëse do të pësosh, rri në dush gjithë ditën. Lëre xhesin thotë Madonna se pa 45 minuta nuk dal nga dushi. Dërsa të më rishët nuk kur është shqetsime për bashkën, Madonna, dhe unë e kam këtë shqetsim. Edhe unë, më qëndroj shumë gjatë në dushë, më ndimon shumë. Madje, në fjalimin që kam sot në Dark Nights, evenimenti ku jam eftuar, që do kem dhe një video live në Instagram me tim Jessica Visposht Maqë, që shumë nëse do në shenu, do jem atje live, prap do jem live. So, kisha për të menduar për fjalimin. Unë kur nuk i përgatis gjëra, dhe edhe me këtë rast nuk i kam përgatitur, 4-5 gjëra të shkurtra kam vendosur, por që nuk kam skenar rast njëherë, jam e paparashikueshme, duket që edhe sot jam e paparashikueshme, se po vazhdon live-i, dhe titullin e vendosa, pikërisht, kur teksa isha në dush, kështë titulli më të bukur, njerëzit kanë shkruar libra teksa ndodheshin në dush. Dhe, për ju kuriozitetet tuajin, është që njerëzit kanë vendosur dhe disa notes. Notes janë ato shënimet, letra dhe shënimet e stilolaps në dush. Këtë e bëjnë biznesmen të shumët, politikanë të shumët, apo qoftë edhe persona cilët janë kreativ, pra shkrimtarë në këra, të cilët shkuajnë shpejt e shpejt shënimet të tyre. Çfarë vjen ndërmend teksa janë duke bërë dush, direkt mendojnë diçka edhe shkuajnë aty. Kështu që mund të funksionojë kjo. Këndo sa të kesh fushin, jepi maksimum volumin e zërit, a këndon ti Madonna teksa bën dush. Përdorni vajra esencial, këto janë shumë të nevojshme për të ndihmuar për të relaksuar. Kapni momentet e eureka, siç po e thoja, shumë biznesmen apo kompani të shumta, drejtues kompanisë të shumta, kanë vendosur që këtë pjesën e notës, një shënim në blok të vogël që e mbajnë aty në dush, të vendosur shumë afër që shkojnë shpejt e shpejt diçka që i vjen aty ndërmend. Çlironi, relaksoni, është momenti më i mirë për të shjuar 30 minuta apo 40 minuta apo një orë, 45 minuta na thot Madonna në dush. Përgatituni për një prezantim, siç kam thënë sot në pas dite një prezantim edhe unë përgatita sepse duhet është momenti i qetësisë, momenti ku ti mund të relaksosh, të bësh gati për një fjalim goxha të mirë, edhe mund ta kesh këtë goxha të mirë. Madje Madonna thotë që unë nuk këndoj, por cili këndon për Madonën? Unë zgjedh çfarë të gatuaj, thot Madonna, zakonisht në dush. Pra ti në dush mendon çfarë të gatuash më vonë. Edhe unë e bëj këtë. Gjatë dushit sepse më hat, okay, është ajo që thot Ilsa Madonna, që harxhon goxha kalori dhe energji teksa bën dush. Praktikoni për një prezantim e thash, pastroni. Ndodh që Sandra Magura, një blogere dhe autore në Virginia, thot që ajo pastron teksa bën dush. Pra, pastron pjesën e tualetit, ndërkohë që ajo është në dush. Edhe bën dush edhe punon, ku ka më mirë, edhe unë e bëj këtë. Në sekret këtu po thonë realizoj këtë gjë. Meditoni, është shumë e nevojshme të meditoni teksa bëni dush, është një nga momentet më relaksuese të mundshme, kështu që meditimi ndihmon shumë edhe në qetësim, kështu që nëse jeni të nervozuar, nëse jeni të mërzitur, bëni një dush, take a long shower, thonë, bëni një dush shumë të gjatë dhe të relaksohesh. Stërvituni, nuk e ke kohë për palestër, bëj disa ushtrime gjimnastike aty, në mënyrë që të kesh dhe efektin e dobësimit. Më pas, siguroni që mos të rëshqiteni, na thot artikulli i plotë që e gjeni edhe në dritare.net, këtë e keni edhe me imazhe shumë të këndshme, siguroni që mos të rëshqiteni teksa
më bën intervistën e dush. Ka shumë gjëra vërtet që janë interesante dhe këto kuriozitete mua më pëlqejnë shumë. Prandaj lësh gjithmonë në fund. Alton çon se do ishte sot që ta shikonte, por edhe Xhulio se i aprovon shumë herë këto live që ne realizojmë, do ishte ai i cili do thonte po Jesse, lutem vazhdo me kuriozitetet e tjera. Ndërkohë shpreha e ditës për sot e ardhme përket atyre cilët besojnë në bukurinë e ëndrave të tyre, kështu që unë gjithmonë kam besuar tek ëndrat e mia. Në fakt i kam kthyer në shëllime ato që janë ëndra dhe gjithmonë i kam shkruar atyre deri në fund. Kështu që nëse Hona nuk ka gjetur shumë mirë, pas takime për jetën të uroj një fat mirë në jetën tënde dhe qofsh e lumtur për herë. Alma je shumë e mirë, po për këtë pjesën e fatit po e lëm një herë. Je shumë e mirë. E prisja këtë, e bën shpesh edhe mami ime bën shpesh këtë, një fat të mirë. Është ai momenti kur arrin atë moshën ku e pret shumica të afërmve të tu të thonë një fat të mirë inshallah. Edhe unë ju uroj të gjithë një fat të mirë inshallah. Uroj të jeni mirë, uroj që kjo ditë ju kenë ndihmuar sa do pak për të nisur javën, një javë që pritet, unë ndjej që është e ngarkuar me informacione, mam. Është e bukur në vetvete sepse jemi mirë. Kjo ka shumë rëndësi. Unë ju përqafoj shumë të gjithëve. Faleminderit që ishit me mua në transmetim 11, ora është 11:09 minuta. Faleminderit që ishit në transmetim për më shumë se një orë, 68 minuta na thot YouTube-i. Ju falenderoj shumë, ju përqafoj shumë. Paçi një ditë sa më të mirë, një ditë sa më të bekuar siç na thot Alma, edhe shpresoj të kem ndikuar sado pak. Aq sa kam mundur në të gjithë ditën tuaj në tuaj dhuruar sado pak pozitivitet. Ju përqafoj shumë, faleminderit që ishit me mua. Nesër do shihemi prapë, orën 10:00 në rubrikë në sot në Jessin, këtu në dritare.net. Dhe gjithashtu, sot pas ditë do t'jem live dhe në Instagramin tim. Një live që se kam bërë kur, gjithmonë jam futur në platformat e dritares për të zhvilluar live. Dhe kjo do ndihmoj shumë. Do ndihmoj shumë që ju të shikoni edhe një anë time tjetër, ndryshe që nga shikoni këtu. Nesër do të kemi shpresë shumë bukur për fatin. Okej, okay, mirëpres Xhulio, mirëpres. Kështu që jeni të ftuar të gjithë që në fund të live-it të keni përgatitur një kocë të vogël që ta vendos një kocë, një shprehje shumë të vogël që ju e motivon edhe unë do ta lexoj direkt në dritare.net. Gjithashtu, çdo sugjerim, kritik, këshill, kompliment që mund të keni mund të drejtoheni në Instagramin tim, do jem gjithmonë hapur për çdo koment tuaj apo kritik. Kritikat më nevojiten shumë sot. Ju falenderoj shumë, qofshit sa më mirë, po mbyll këtu në Facebook. Mirupafshim.